Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në Sekrete VIP-ash, do të ndajmë së bashku lajmet më virale gjatë ditës së sotme, ato të cilat kanë rrokur pa diskutim vëmendjen tuaj, por edhe energjinë tuaj për të komentuar. Do ta nisim me një ngjarje që ka ndodhur në Big Brother VIP 3, Egla Ceno, e cila është parë në rrugët e kryeqytetit. Në prajmin e kaluar, doli që ajo ishte izoluar në shtëpinë e bardhë në të cilën ju bashkua edhe Meritoni dhe Elnisa. Ndërkohë, Ledion Liço ka dhënë një paralajmërim se do të ketë shumë dinamika në prajmin e sotëm. E ndjekim. Mbrëmjen e sotme na prit një prajmë i mbushur me plot dinamika të ndodhura në shtëpinë e Big Brother VIP Albania ditët e fundit. Gjithashtu sot do të mësohet se kush do të lërgaren për 100.000 euro me Seglës, Ilnisës dhe Meritonit. Një postim në Instagram ka bërë më parë dhe prezantuesi Big Brother VIP Albania, Ledion Liço, ju presonte në Big Brother VIP, shkruan ai. Mirpo ajo çfarë ka marrë më tepër vëmendje, janë komentet negative të ndjekësve, sipas tyre zarfi zjesh vlerësuar, duke i përmendur Ledionit videon virale të Egla Cenës, e cila u pa duke shëtitur rrugëve të Tiranës pas daljes nga Big Brother VIP Albania. Javën që lan pas, Big Brother mori një kthesë rësisht të re, ku dashmë tre banorë të përjashtuar u futën në atë që quhet vome bardh, por duket se gjithë kjo lëvizje ka pasur reagime në rrjetet sociale, ku tashmë shifrat kanë ndryshuar ndjeshëm, duke treguar qartësisht se kush kanë preferencat e publikut. Verona Osmani, partnerja e ish konkurentit të Big Brother VIP Kosova, Bucit, ka habitur pasi ka dhënë një vlerësim për Santianën. E ndjekim se çfarë ka thënë. Verona Osmani, partnerja ish banorit të Big Brother VIP Kosova, Bucit, ka habitur së fundmi teksa ka dhënë opinionin e saj për Santiana Malogon, e ftuar së fundmi në një emision televiziv, ku ju deshte jele disa mendime për banor të shumë, pashtu edhe për Santianën. Ajo tha se eshe ish banor në luftarake dhe të drejt për drejt. Relacioni dhe emisia me Santianës dhe Bucit kishte bërë tema se buj, por shoqëria e tyre u zbe pas hyrjes së Veronës në format. Verona gjatë kësaj interviste deklaroi se pas përfundimit të Big Brother, këta të dy nuk janë takuar më, dhe theksoi se kjo asnjëherë nuk ishte ndikuar tek ata. Duke folur për një humori temash të ndryshme, partneri i Bucit foli gjithashtu edhe për një dasëm të mundshme. Ndonëse siç tha ajo, nuk kanë për momentin ndonjë plan konkret dhe mundësi që ata të martohen mund të jetë diku në fund të këtij viti apo në fillim të vitit tjetër. Heidi dhe Francesca janë përfshirë në debate të ashpra me njëra tjetrën. Heidi e ka akuzuar se ajo e përndjek. Heidi dhe Francesca janë përfshirë shpesh në debate të forta me njëra tjetrën, edhe pse në fillim u shfaqën si mikesha. Edhe ditën e sotme ato janë përplasur ashpër me njëra tjetrën, pasi Heidi akuzoi se ajo po e përndjek, që nuk e bër kokra mashtruese smoj. Unë të përndjek ty. Unë jam me flokë të lagura, isha në dush moj, lënam, i gandej, u shpreh Francesca. Teksa Heidi tha, do në të shmëndësh, hy në tualet, Heidi Heidi, po më shmëndu moj, i që jemi tim nga goja. Ndërsa Francesca shtoi, çfarë po të bëj unë që po të shmëndësh, ti ke vetëm dy fjalë që i përmend në mënyrë të përsëritur, çfarë të kam bërë, më lë rehat. Ndërkohë çifti i dytë i Big Brother VIP Albania Romeo dhe Heidi, të cilët duken se tashmë janë rikthyer në krahët e njëri tjetrit, pas disa kishkuptimeve, kanë pasur që të dy rritet teksa kjo e fundit të shritur me 5000 ndjekës, duke shkuar në 130.000, teksa partneri i saj ka shtuar 3000 ndjekës dhe tani numëron plot 334.000. Edhe për Heidin kjo është herë e parë që kalon Romeo në numrin e ndjekësve, ndonse ka trefishme pak se partneri i saj. Rritja përgjatë ditëve të fundit ka qenë shumë e shpejtë, shkak mendohet se janë bërë pikërisht dinamikat në shtëpi që shpesh herë kanë vendosur Heidin si kur e fjalë të Big Brother. Në podcastin me cast të Megi Pojanit është rrëfyer e motra e saj, e cila ka thënë një histori të ndodhur shumë vite më parë, në të cilën është përfshirë dhe një banor i njohur i Big Brother. Në podcastin me kast të Megi Pojanit, motra e saj Marsi ka folur lidhur me një histori të frikshme që ka mbetur në mendje dhe nuk ka për ta harruar kurrë. Bëhet fjalë për një histori ku përfshihet një ish-banor i formatit Big Brother, emri i të cilit ende nuk dihet. Ngjarja ka ndodhur në vitet 2012-2014. Unë dhe shoqja ime ishim në një klub në Tiranë, tek Banaku. Unë isha shumë mirë, ndërsa shoqja ime ishte tab dhe na u afroi ish-banori Big Brother. Big Brother sapo kishte mbaruar, ky afro dhe na bashkohet në Banak. Unë paguaj dhe kur dal jashtë tek pjesa jashtë me klubit, ishte shoqja ime me këtë. I gjeta shumë të përfshirë me njëri tjetrin, po puthëshin në një cep. I tha që duhet të ikim se ti je shumë e pirë. Ky bëri namin në atë Big Brother sepse pati edhe një histori me një vajzë shumë të shkatë dhe spikati. Nuk ishte një banor koti. Shkuam në një fast food në blok dhe ishin tre tavolina gjithsej. Ka qenë ora 4-5 e mëngjesit. Në një cep ishin të ulur në tavolinë 4-5 burra, burra bloku, të veshur errët, të rëndë të egër në fytyrë, me flokët e lëpira. Sapo ne hym këta po mbysnin pijet me një suflaqe dhe than, hë më erdhi ky dhe e shajn. Ky me që ishte i shoqëruar me dy goca, unë ndjej detyruar shkreti, pak si me ngurim, godet të shkonte deri tavolinës së tyre. Pesë burra janë lëshuar me breshëri armë dhe me shpejtësinë një kafshë gjatare drejt këtij burri. Unë e maj mend të lëshuar në tokë, tavolina dhe karrike sipër, e rahan dhe e bën për vdekje. Mua dhe shoqësime na kapi një qeshur histerie dhe e mbajmë vetëm një sekond që ai ngrihet. Ishte poshtë nesh, ne ikëm dhe mund të them që ishte java më e bukur jetës tonë, sepse në këtë histori ja tregonim çdo njeriu.
Ilnisa Agolli dhe Meritoni kanë përmbysur jetin, komentet kanë qenë të shumta, pozitive apo edhe negative, pasi një video është bërë virale, duket se mes tyre kanë ndodhur një akt intim, pikërisht në dhomën që ndajnë me eglën. Ndjekim materialin. Ilnisa Agolli dhe Meritoni Mjekiqi janë përfolur shumë herë se kanë kryer marrëdhënie seksuale brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Madje zhurmat e çiftit në krevat në New York kanë shkaktuar shqetësime edhe tek banorët e tjerë të shtëpisë, duke bërë që disa prej tyre të largohen nga dhoma dhe të flinë në ambientet e jashtme. Por videot e tjera të çiftit, teksa ndodhen të izoluar në dhomën e bardh, janë bërë virale. Në pamjeshtit Meritoni Mjekiqi dhe gazetaria të shtrinë në tokë mes dy krevateve të mbuluar me Jorgan. Pamjet janë shpërndarë në rrjet duke bërë që ndjekësit të ngrenë aludime, si çifti kanë kryer marrëdhënie seksuale. Ndërkohë edhe aktorja Ila Ceno, e cila po ashtu është izoluar me ta në dhomë, është ankuar për zhurmat e çiftit në krevat, duke shprehur se kanë zgjuar nga gjumi. Jeni çnjerëzor, se deri në mëngjes keni lëvrir, më keni zgjuar nga gjumi 3 herë. Jeni totalisht çnjerëzor. Shko me një dozë qetësie në dhomën e rrëfimit. Mos më ça mua dërrasat, ju drejtua aktorja dy konkurrentëve. Gjithashtu në pamjet të tjera shihet moderatori që teksa qëndroni shtrirë në krevat me Ilnisën, futet në një organ. Miq të dashur, kjo ishte Sekrete VIP pas për sot, një rubrikë e cila vjen afër lajmit viral, lajmit të cilin ju e shihni pothuajse çdo ditë në rrjetet tuaja sociale. Ne do t'ju lëm takimin e radhës nesër për të parë se çfarë ndodh në botën e VIP-ave. Deri nesër, miru takofshim.